Live from Tirana. Live from Tirana. Dhe ka ardhur momenti tani që të ndalemi pak tek palestra edhe të mirat e saj, sepse siç e tham edhe pak më parë, Elios nuk është një njeri palestre, por un po. Paksani kam bërë robat gati për të filluar mbar dhe mirë. Po ky është gjysma punës, me thënë të drejtën, po do të flasim për më tepër edhe si ta konceptojmë palestrën mirë nga ana psikologjike, sepse tham që shtatori është muaji i fillimeve, qoftë i punës, qoftë i le të themi i rutinës përditshme. Por tani duhet të merrni pak edhe me veten tonë. Dhe kemi ftuar dy profesionistë fushës, njërin e kemi pjesë të shtëpisë, tjetri ka ardhur enkas për këtë temë, po ti lë ty ti prezantosh. Ai është Dori Dj ose ndryshe Dorian Gjergji, i cili është i pranishëm në studio, dhe Romeo Karabeci. Mirë se erdhët, shumë kënaqësi që jeni me ne. Kënaqësi gjithë. Për të gjithë ju që nuk e shihni çunat, vetëm krahu i njërit prej tyre është sa mua theksi. Që jemi të qartë. Edhe unë që jam e përmasat vogla, imagjinoj se nëse do të për llogaritem. Çuna, si ja keni dalë që keni arritur në këto përmasa si fillim? Që ta fillojmë duke nga unë. E nisi të fillimet. Fillimi ka qenë i vështirë, si gjithmonë, si për gjithë. Në ato vite që unë kam filluar, edhe palestra nuk njihej shumë, Tirana nuk ishte aq shumë palestra, ishin vetëm 5 në gjithë Tiranën, ndërkohë që tani janë 100 fishuar palestrat. Fillimi ishte i vështirë, sigurisht, por durimi na ka çuar këtu ku jemi. Punë, sakrificë. Sa vite ke, Romeo? Unë kam 15 vjetë. Që në 2005, pra le të themi ky është viti 16. Dhe ajo që bëj unë është në nivel tjetër, kërkon një përkushtim shumë të madh. Por për gjithë dëgjuesit që po na dëgjojnë tash, do si të thoja që ti je nisur me idenë për të bërë një trup të mirë, për të qëndruar i shëndetshëm, apo i ke vënë qëllimet që në fillim, që unë do arrij këto përmasa trupore? Jo, unë mendoj që çdo kush, edhe bodybuilder profesionist, kur e nisin fillim, ideja është që thjesht ndërton një fizik bukur, të kënaqshëm, që të ndihen mirë me veten. Por më pas, duke parë rezultat dhe duke u futur më shumë këtë fushë, fillon të pëlqen edhe si sport. Dhe mua kjo gjë më ndodhi. E ktheva në gjeta pasion të fshehur. Dhe tani e kam kthyer edhe në profesion atë gjë. Po sa i përket teje Dor, si ka nisur ky rrugtimi i ndërtimit të masës muskulare, po themi? Ka lidhje me një mosh po të hershme, unë kam bërë fizikulturë që në shkollë. Kam qenë përgjithë sportive atëherë. Dhe pastaj unë kur kam filluar palestrën, s'kishte, nuk ekzistonin palestrat. Ishte palestra improvisuar, gjira të celduara vetë në shtëpi. Shtang. Asa bukur. Ndërkohë ne nuk i di se çfarë. Jo, më bën kurioz të di se çfarë ka ndryshuar tani. Pra çfarë risisht të reja janë futur në palestër në ndryshim me vitet e atëhershme që ju bënit. Shikoj, përveç të qenit sport, është edhe një biznes. Është mënyra se si konceptohet tani. Si konceptohet dhe si ndahet struktura genetike njerëzore. Për shembull, nëse do flasim për palestër me para 20 viteve, ishin ato veglat analoge, shumë tjetra, po që deri diku ishin efektive, kurse ditë të sotme shkenca ka avancuar shumë të në momentin që ti dëshiron që të ndërtosh dhe të kesh një truk mirë të dukur, good looking, ose edhe me përmasa të tjera, thjesht mjafton vullneti dhe dia dhe pastaj gjithçka vjen rrugës, nuk është të thonë që ti do rinisë shumë fillim në nivel profesionist, ideja është të bësh stërvitje, ndihesh mirë me fizikun tënd, të tri këmisha mirë, të tri pantallonat mirë, të kesh lehtësi kur lidhesh kputucët, të mos të kesh bërë. Unë lidh mirë. Po bëhet sa të bullizuar ndihemi në këtë moment. Kjo pyes pak për ju ose më saktë për gjithë djuesit që duan të bëjnë le të themi një trup të jo vetëm të tonifikuar, po edhe me muskulaturë. Çfarë do thotë bësh trup? Se në konceptin tim nuk do thotë vetëm të stërvitesh le të themi në mënyrë të rregullt. Por dhe të kesh një farë regjimi në të gjithë aspektet. Është sigurisht disiplina që do të shpjegoj Romeo, regjimi, ushqimi, regjimi ushqimor, ushqimi është më i rëndësishëm, pastaj vjen pjesa. Siç e tha, siç e përmendi dhe Dori, i gjithë suksesi varet te ushqimi. Sado që ose po të marrim një shembull shumë thjesht, një stërvitje e mirë me ushqim të keq nuk ka rezultat. Ndërkohë që anasjelltas, stërvitje deri diku e keq e le të themi, ama me një ushqim shumë të mirë, rezultati do jetë. Do jetë në atë nivel që e prisnin. Po do kesh, kështu që kjo tregon se sa i rëndësishëm është ushqimi. Dhe për gjithë dëgjuesit tani do t'i rekomandoja që edhe për shkak se janë pas pushimeve verore, trupi ka rënë qetësi,
ushqimi, kaloritë kanë qenë shumë të larta, ushqimi jo dhe aq i mirë se siç e dim, çdo kush i ka qef ato akullore apo ato mbrëmje me apo fast foodi nga ana tjetër. Fast foodi, alkooli etj etj. Do t'i rekomandoja shumë që ta fillojnë hapin e parë përpara se të shkojnë palestër duke u kujdesur nga ajo çka kanë pjatë. Pra nga ushqimi. Nga ushqimi. Mirë, do të flasim më me detaje për dietat ushqimore, por edhe për rregullat bazë që ne duhet të dimë në palestër, vetëm pas pak do të bëjmë një shkëputje tani të vogël. Adrenalina, gardian bujupi dhe finë. Se ja jepi, më tregoj që mund ta bësh. Jepi. Jepi, më shpejt, më shpejt, më shpejt. Hajde të bëj. Jam aq shumë e përjashtuar nga kjo temë sot, të paktën nga ana e fizikut, patjetër, por shumë e përfshirë për të mësuar më shumë në lidhje me palestrën. Nuk e rasti pas prezio mund zgjatesh. E di pse thon kështu, sepse para 2 vitesh un bëja stretching për të zgjatur në palestër. Pra nuk bëja asnjë ushtrim tjetër fizik përveç stretching dhe nuk pati rezultat çuna. Përse nuk pata rezultatun? Çuna më thonë disa rregulla që duhet të ketë çdo fillestar kur nis workoutin, po themi, ose le të themi një stërvitje edhe pak më intensive. Atëre ajo që do të thoja unë është që nëse dikush vendos të nisi palestrën dhe ka për herë të parë, duhet kujdeset shumë siç e përmenda edhe çfarë te ushqimi, po përveç kësaj brenda në palestër çfarë duhet bëj. Është shumë e rëndësishme të ketë dikë te koka, pra një instruktor të kualifikuar që t'i mësoj se si duhet i kryej ato ushtrime. Janë shumë të rrezikshme. Ushtrimet me pesha, sidomos me peshë lir, kanë rrezik risk të madh për të dëmtuar. Dhe si shohim ditë sotme ka pak mungesë informacioni. Edhe sado që i shohin internet, YouTube etj. Ti je personal trainer i kualifikuar, e më qenë se jemi pikërisht te kualifikimi, sa të kualifikuar kemi ne. Po ta them kështu, shjedo fare në Shqipëri nuk ka. Nuk ka shumica. Edhe ka nevojë vetë për personal trainer. Po, personal trainer që wow. Kanë nevojë për personal trainer. Po tregojmë pak kështu tani si të drejtë për drejtë, po ky është realiteti i hidhur. Shumica prej tyre as edhe vet nuk din të kryejnë ushtrimet, mos flasim për dietën ushqimore, nuk ja kanë dhe aq shumë aderin. Kjo është problematike, shumë problematike. Për një amator që është i pa informuar të marrë informacione nga një person i pa informuar dhe ai atëherë është problem. Po, ky rast vlen edhe për mua. Edhe unë s'kam kualifikimin e dur, ama eksperjenca, vitet e gjata, pasioni, dëshira, gjithë literaturat botërore që kam lexuar etj etj. Kanë bërë që të kemi një kualifikim, më thonjza, se së është zyrtar, zyrtarisht nuk jam i kualifikuar. Po e quajmë autodidakt në një farë mënyre. Por kam ndjek këto kurse që janë online, cilat janë serioze, edhe kanë një shkallë vështirësie të lartë. Romeo, duhet të të pyes pak për ushqimet, po pak më specifikisht, cilat janë disa ushqime që realisht janë problematike në momentin që ti nis një farë, le të themi, stërvitjeje apo një farë regjimi? Po, kam përgjigjen e duhur për këtë pyetje. Të gjithë ushqimet të dëndura në kalori. Çfarë do thotë kjo? Më të shishme. Jeta është e padrejtë kur e ndon. Edhe pak më shkurt se unë. Ushqimet më të shishme janë ato që janë dëndura në kalori. Sigurisht. Nga këto duhet të evitojmë, duhet të heqim dorë. Okej, okay, sepse... po sa i përket luajtjes mes kalorive dhe sheqernave, sa janë të ndryshme të paktën në shiko, në kaloritë është sasia që e energjisë që një ushqim prodhon pasi tretet nga stomaku ynë. Kurse sheqernat është makronutrient, është karbohidrat, një nga tre makronutrientet. Kështu që janë dy gjona të ndryshme. Po dhe sheqernat përkthehen kalori, 1 gram sheqer ka 4 kalori. Po përsa i përket proteinave, a duhet i marrë çdo fillestar i cili vjen në palestër për ne ke fjalën për proteinat si suplemente? Si suplemente, të cilat merren të blihen apo jo? Po, sigurisht. Ka suplemente ushqimore sportive quhen këto, proteina të gatshme, shumica janë nga ira qumshit, gjithashtu ka edhe bimore. Por unë do të thoja që janë të rëndësishme. Janë të rëndësishme sepse shumica, 99% nuk arrin të plotësojnë dot nga dieta ushqimore nevojat ditore për makro dhe mikronutrient. Makronutrientet janë proteina, karbohidratet e yndyrë, këto që përmendët ju. Kurse më të rëndësishme akoma janë mikronutrientet, vitamina dhe mineralet. Për të thënë më thjesht, a mund të konsumoj një njerëz gjatë ditës 2-3 kile fruta dhe perime që të marrë gjithë mikronutrientet e duhur? Jo. Po, edhe po ti konsumonte do të shëndoshe, se kanë shumë kalori. Sidomos frutat, të perimet janë më të reduktuara. Dhe i marrim në këtë mënyrë. I marrim po, çdo kush, unë edhe një që nuk është sportist, që nuk merret me palestër, ja rekomandoj.
Qof një edhe një. Por duhet të kesh një masë muskulore, pra duhet të kesh. Nuk ka bëj fare, por mikronutrientët jo. Gjithashtu edhe makronutrientët dhe ti që nuk ke masë muskulare të duhur. Faleminderit. Ke një nevojë. Ke një nevojë ditore për protein, rreth 2 gram për kilogram, 1.5-2 gram për kilogram pesh trupore. Qofse peshon 50, shumëzoj vet, 100 gram ditë të duhen protein. Në qoftë se ju ja, na jepni një afat kohor për të rregulluar fizikisht, sa do ishte? Kështu me të parë po thotë. Që ne të arrim në nivelet e duhura. Po do thoya që për këto 6 muaj janë një kohë relativisht e mjaftueshme për parë ndryshime të mira. Qoftë çdo detaj që përmendëm deri tani është aty ku duhet. Dor, po sa i përket motivimit, se dihet që motivimi është, le të themi, ai faktori, një ndër faktorët kyç që ty të shtyn të bësh palestër, flas për fillestarat gjithmonë, se të hënave janë full palestrat. Se ç'i ndodh gjatë javës? Të martën, se të hënave kanë. Po njerëzit kanë edhe përgupime të tjera gjatë fundjavës, është fundjava i qefit. Ti personalisht çfarë këshillash mund t'i jepje për motivimin ose ti vetë si mund ta gjesh motivimin kur e hum ndonjëherë? Kara, unë shumis në rasteve punoj, nuk jam shumë të pjesa motivimit, sepse mas një periudet caktuar kohore, ty të bëhet normalja dhe të kthehet në stil jetër, nuk e nevoj që të shopësh diko, apo të thot dikush që duhet t'jesh këshu, duhet t'jesh ashtu. Më ka ardhë mirë, kur më shkruj në përjetet sociale, ose kur më thonë dhe live, që ne ty të kemi si motivim, të shovim si motivim, fotot, më mërpara kam pas postu më shumë foto palestre, dhe më bënin shumë koment, shumë individ një koment tillë që na motivon për ditë, unë për te kam shumë palestër. Wow. Super. Gjenire, bërës ka pas raste për shumë që kur hitja në i herë një foto me roba, ku isha me një event ose në fund, më thonin, zbulohu Dori? Shqy që odhe i foto me roba, se ngele të e foto lakurish. Po, në qovë se ne duhet të dim disa regula bazë që duhet të ketë palestra, së pari deodoranti, që e përmëndëm edhe me Eliosin pak më parë, ose qëfar tjetër? Dëgjo, dërsa të shkojmë të pjesa cinike e problemit, ka shumë për diskutu për pjesën e palestrës dhe të deodoranti, kështu që e lem cinizme dhe batutët për në fund. Unë mendoj jo, është e rëndësishme dhe kjo pjesë. Ishte një shprehje shumë e bukur, që thoshte që një mek e kishte për burgerin, kushton $3.89, nuk është se të dëmton financiarisht, është, po të dëmton shëndetin tënd, e ndjen mas një x periudet saktuar, kështu që do t'i rekomendoj e gjithë të gjuzve që, okej, okay, e kam përvu një vit me junk food, me alkohol, me jetë, me regjim shumë të keqë, ta provoj edhe një vit me një orar saktuar gjumi, me 3 ose 4 vakte në ditë në të njëjtin orar, me një rutinë, nuk është ose në të shkosh edhe në palestër, mund bësh sport edhe natyrë, mund bësh edhe paralele, mund bësh edhe yoga, varet sipas preferencave të personit. Dhe pastaj ta shikojnë organizmin e vet që është motori që punon gjatë gjithë kohës në funksion të tij, ta shikojnë se si do ndihet pas një viti. I siguroj që do ndihen shumë herë më mirë se sa ja, nejte 2 orë në kafe, ja 3 orë, që apitove. Nga jo, koha kafes, hiq gjysore ose një orë dhe shko ushtrove. Dhe do të zhej gjumi më mirë në darkë, do jesh më produktiv, si në shoqëri, si në punë, si në familje, si në krevat, si ku do. Ka pas raste që ju të dy keni pauzuar, le të themi, qoftë edhe për dëntime shëndetësore, ose nuk e di se për çfarë arsye nga ky regjim që keni, apo? Kështu rregulli. Ka patur ndonjë dëmtim? Jo, muskular ndoshta. Jo, për arsye shëndetësore, edhe për pushime, edhe për një event caktuar, edhe për një datë caktuar, edhe për një periudhë kohore caktuar, organizmi ynë ka një memorie të tillë, sa ne sado që të shkëputemi nga kjo rutinë, në momentin që i kthehemi, jeni përsëri në nivelet e njëjta. Kemi lagon më shpejt se një fillestar. Se duhet të thonë që muskulatura ka memorie, është tepër e rëndësishme kjo, pra nëse ti stërvit, ajo në një farë mënyrë do të mbetet po aty. Po ka pasë raste ose ka raste të rënjes së masës muskulare nëse ti nuk stërvitesh si duhet ose le të themi rregullisht? Në rastin tonë që kemi një masë muskulare më zhvilluar, sigurisht që ka pasë raste, nëse ti ndërpret aktivitetin fizik, pra sa pse koha që të bjerë kjo masë muskulare, nëse ti e ndalon po aktivitetin. Në fillim do thoya që pse e kemi këtë masë muskulare? Ne po e detyrojmë trupin ta kemi këtë masë muskulare, sepse trupi nuk do, nuk e ka të nevojshme. Dhe kështu që çdo ndërprerje e këtij detyrimi, kësaj sforcës që ne po i japim,
teorisht do trupi do e humbasi se nuk e shet nevojshme. Pastaj për të përgjigjur pyetjes tuaj do thoja që nuk ka një afat kohor, por e sheh që pas 2-3 muajve fillon që fillon tretesh, më thonë za. Persona ndryshëm kanë genetik ndryshëm edhe. Por kjo varet si çdo të ndryshë hormon, ndryshë Romeo, ndryshë ti, kështu që. Ama nëse ushqimi do jet ashtu siç duhet, përsëri mas muskulare. Do ket aty rrotull. Dukshme do ket. Okej, okay, për të dhënë edhe një motivim për të gjithë ata që na dëgjojnë edhe duan që të nisin palestrën për këtë sezon të ri, cila është fjalia juaj e fundit? Po dhe plani i fundit se jo. E përmendi Dori pak më çfarë, pak më parë kur ju e pyetë për motivimin. Unë do thoya që s'ka nevojë fare për motivim. Ktheheni në disiplinë, jeni disiplinuar dhe do shihni që çdo ditë do shkoni në palestër, do të ushqeheni mirë. Dhe pas një viti do të ndjeni shumë më mirë me veten tuaj. Po mirë, ndryshimi fillon gjithmonë nga vetja. Nga vetja, vërtet. Po mirë, një fillestar që do të doj personalisht ju të dy, ku mund t'ju gjej ose ku të keni menduar ndonjëherë kështu të hapni në një palestër, po themi, ose në një program regjistri. E nxori sekretin thuj tani. Për një javë kemi palestër shumë afër këtu. Kështu që kush të doj le t'urdhërojë tha 1000 lek çifti. Po po ju para ashtu mund ta kontaktojnë edhe në Instagram. Gjithë radio do vistë tërë videot aty, shumë disiplinë, wow, dhe shumë dro. Ne gjetëm ngushëllimin tonë. E kemi parasysh, no pain, no gain, tha anglezi. Vjen tani Love Runs Out nga Martin Garrix featuring Jeezy. Quna shumë faleminderit. Faleminderit shumë që gjithë me ne sot. Shumë kënaqësi. Live from Tirana.